Në mblidhjen e parë pas pushimeve zyrtare, qeveria ka rishikuar buxhetin e shtetit, vendimi i parë për ministrin e ri të financave Petrit Malaj. Malaj dha detajet e rishikimit në konferencën për shtyp pas miratimit në kabinet të aktit normativ. Neve kemi rishikuar buxhetin e vitit 2024, duke rritur të ardhurat e parashikuara për këtë vit në vlerën 27 miliard lek. Këto të ardhura shtesë janë menduar të shpërndahen në rast të parë në ato sektorë që kanë një ndikim të lartë në jetën sociale dhe natyrisht në ato sektorë të cilët kontribuojnë më shumë në zhvillimin ekonomik të vendit. Më konkretisht, neve kemi rritur financimet shtesë për Ministrinë e Bujqësisë me rreth 500 milion lek në mënyrë që të mbështetet skema e granteve të fermerve. Nga ana tjetër kemi rritur financimin shtesë në masën 250 milion lek për Ministrinë e Shëndetësisë në mënyrë që të financohen projekte të shërbimit të kujdesit parësor dhe dytësor. Kemi rritur financimin për Ministrinë e Brendshme në vlerën rreth 1.3 miliard lek për kompensimin ushqimor të policisë krahas orëve shtesë të punës, të cilët ato do të përfitojnë në kuadër të sezonit turistik. Ndërkohë, ministri i mbrojtjes Spiro Vengu njoftoi dy vendime që lidhen me forcat e armatosura dhe rijetëzimin e industrisë ushtarake. Me aktin normativ të kaluar në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, Vengu tha se është miratuar paketa financiare dhe ligjore që mbulon sigurimin e jetës të forcave të armatosura në misionet jashtë vendit.